Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 37 raste me COVID-19. Janë bërë 484 testime, ndërsa më shumë të infektuar me COVID ka në Gjevgjeli 12 shtetas të huaj. Në Shkup 9, në Prilep 5, Tetovë 3, ndërsa në Dibër, Gostivar, Strumic, Radovish, Koçan, Probishtip, Delçev dhe Kratov nga një rast. Si që kumtoj Ministria e Shëndetësisë, sot Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 251 pacient të shëruar, në Shkup 171, në Kumanov 15, në Shtip 10, në Prilep 15, në Tetovë 2 të shëruar, në Veles 6, Manastir 2, Kavadar 4, Gostivar 2, Gjevgjeli 2, Probishtip 3, Peshqef 3, Berov 5, Vinic 1, Sveti Nikol 8, Kërçov 1 dhe Negotin 1. Brenda 24 orëve, si pasojë COVID-19, jetën e kanë humbur 6 pacientë, një 73 vjeçë nga Shkupi, një 79 vjeçë nga Struga, një 55 vjeçar nga Gostivari, një 63 vjeçar nga Kriva Palanka, një 86 vjeçar nga Delçeva, si dhe një 74 vjeçar nga Kërçova. Që të gjithë këto pacientë kanë ndruar jetë në kushte spitalore. Gjithsej numri të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi i epidemis arrin në 15.127. Numri i pacientëve të shëruar është 12.486, ndërsa për fat të keq që deri më tani jetën e kanë humbur 623 pacientë si pasojë COVID-19, ndërsa për momentin numri i rasteve aktive në vend është 2018. Në klinikën infektive gjatë 24 orëve të fundit janë pranuar 3 pacientë, gjithsej janë hospitalizuar 78. Në përkrahje me oksigjen janë 56, nuk ka pacientë në ventilim mekanik. Në spitalin Kozle nuk ka pacientë të moshuar, të hospitalizuar janë 2 fëmijë dhe një nën pozitive me COVID-19, ndërsa 6 fëmijë dhe 6 nëna të dyshimta në virusin. Në spitalin të shtatori në Shkup janë pranuar 6 pacient, ndërsa të hospitalizuar janë 27, në respirator janë 7 pacient. Në spitalin në Manastir janë hospitalizuar 14, ndërsa në spitalin në Shtip janë hospitalizuar 54 pacient. Në repartet infektive në Tetovë, Ohër, Veles, Kumanov, Prilep, Gostivar, Strumic dhe Strug, janë hospitalizuar 126 pozitiv dhe të dyshimt me COVID-19.